Për shkak se kryetari i AAK-së nuk e ka konsideruar të arsyeshme, të nevojshme që të takohet me mua. Unë besoj që është e rëndësishme që të takohet me mua. Nuk besoj që është në rregull që një parti e respektuar parlamentare si AAK-ja të refuzojë takimin me mua si kryeministër dhe kryetar i partisë fituese. Unë kur i mblodha numrat e deputetëve 53 plus 22 plus 18, nuk thash edhe plus 7 për shkak se kryetari i AAK-së nuk e ka konsideruar të arsyeshme, të nevojshme që të takohet me mua. Unë besoj që është e rëndësishme që të takohet me mua. Lëvizja Vetëvendosje është fituese e zgjedhjeve. Ne edhe nëse nuk do të jemi bashkë në qeveri, pa dyshim që do të jemi bashkë në institucione dhe në kohën kur takimet zhvillohen gjithandej, pothuajse secili me secilin, nuk besoj që është në rregull që një parti e respektuar parlamentare si AAK-ja të refuzojë takimin me mua si kryeministër dhe kryetar i partisë fituese. Andaj edhe po duhet të them 93 në vend se 100, por gjithashtu edhe partitë e pakicave, të cilët kanë qenë në të kaluarën bashkë me Lëvizjen Vetëvendosje në qeverisje, ne nuk kemi asnjë arsye për të besuar që nuk do të jetë sërish njësoj, kështu që jo vetëm që kemi 53 deputetë si Lëvizje Vetëvendosje, po njëkohësisht i kemi shumicën e deputetëve në Kuvendin e Republikës, madje kemi më shumë se 61, që është minimumi i nevojshëm. Por edhe një herë po e theksoj, nëse unë si fitues i zgjedhjeve, kryetari i Vetëvendosjes, kam përgjegjësinë për formimin e qeverisë, zgjedhja e presidentit nuk është përgjegjësi vetëm e partisë fituese. Zgjedhja e presidentit është menduar që të ndodhë me një bashkëpunim. Andaj edhe ne pikënisje do ta kishim një figurë konsensuale. Pra dikush i cili nuk është i asnjë partie politike, dikush që është përtej polemikave të skenës aktuale, dikush i cili ka vlera të dëshmuara kombëtare, profesionale, qytetare, dhe në këtë mënyrë të jetë shprehje e unitetit ashtu siç e kërkon kushtetutshmëria. Tash, kjo është jo ideja jonë dhe kërkesa jonë, por kjo është fryma dhe germa e kushtetutës. Edhe një herë po e ritheksoj, për qeverisje, përgjegjësia bie mbi ne, po për zgjedhjen e presidentit të gjithë kemi përgjegjësi. A do të thotë që do ta bëni qeverinë? A do të thotë që do ta thërrisni seancën e Kuvendit pas konstituimit për ta votuar qeverinë? Tash jemi në fazën e konsultimeve me partitë opozitare, dhe me thënë me PDK-n dhe LDK-n që pranuan që të takohemi dhe të bashkëbisedojmë për një zgjidhje politike për rrugën përpara. Ne jemi të interesuar që të japim kohë diskutimeve, konsultimeve, në mënyrë që legjislatura e 11 të ketë jo vetëm kryetar kuvendi e kryeministër, por edhe president.